Zgjidhjet e ardhshme lokale ishin në fokus të takimit që kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha zhvilloi këtë të premte me qytetarët e Memalijait. Kryedemokrati u bëri thirrje simpatizantëve të Partisë Demokratike të regjistrohen në nivel seksioni për të votuar në primaret, që sipas tij do të sjellin ndryshimin e madh demokratik. Ai që votoni, ai të ndjeti detyruar ju të, dhe jo kryetarit. Ndaj edhe është vendosur që simpatizantët të regjistrohen në nivel seksioni dhe u ftoi çdo qytetar të Memalijait të vi dhe të votoj. Konferencën e prijavshme me gazetarët Berisha zhvilloi në Gjirokastër, ku ju përgjigje dhe pyetjeve lidhur me refuzimin e Enkelejt Alibeajt për të bashkuar në garë, si dhe për mbajtjen penga gjykate apelit të vendimit për logun e Partisë Demokratike. Çdo përpjekje e Edi Rams për të parandaluar fitoren e opozitës dhe rikthimin e saj në pushtet do të dështoj në mënyrën më të plotë. Berisha konfirmoi se ka rënë dakord me aleatët që kandidatët për kryebashkiak të dalin përmes primareve. Zoti Meta do mështes kandidatë tanë dhe do përqendrohet në listën e këshillave. Me aleatët e tjerë është ra dakord që pranojnë testimin e primareve, por kërkoj një testim shtesë dhe ne s'kemi kundërshtim. Krahas zgjedhjeve në fokus të opozitës, sipas Berishës, do t'jenë edhe protestat e fuqishme kombëtare. Ftoj shqiptarët të ngrihemi në një protest për dinjitetin, ekzistencën, qenjen dhe të ardhmen tonë. Berisha hodhi akuzën se shkatrimi i sistemit Teams dhe Memeks të policisë u bë për të zhdukur gjurmët e taulën të ballës. Dhe kjo është absolutisht operacion i kryer nga brenda sistemit. Operacion që kishte vetëm një qëllim, të zhduk gjurmët e udhëtimeve të taulën të ballës 54 herë me një super trafikant. Lideri opozitës komentoi në Memalijaj edhe lirimin nga burgu të ish deputetit socialist Alqi Blako. Liruan deputetin pas ja u kërcëlliti dhëmbët Erjon Veliz dhe Edi Rams. Më lironi ose do flas e nxorën në shtëpi Blakun.